Në Durrës nga koronavirusi është shënuar një viktim dhe 8 persona të infektuar. Rasti më i fundit ka qenë ai i një efektivit policisë. Kam komunikim të drejtë për drejtë kolegin Elitiona Doku nga qyteti i Durrësit. Mirëmbrëma Elitiona, atëherë çfarë mund të na thuash për historikun e këtij rasti që sapo përmendëm? Përshëndetje Arlind, në fakt është evidentuar dhe rasti 9 në qytetin bregdetar të Durrësit lidhur me virusin COVID-19, ndërkohë që me sa duket do të jetë pikërisht drejtoria e vendore e policisë Durrësit vatra e re e këtij infeksioni, pasi ka dhe persona të tjerë të dyshuar, konkretisht bëhet fjalë për një tjetër punonjëse të administratës të drejtorisë vendore, e cila ka shfaqur shenjat e COVID-19 dhe është dërguar pas ditën e sotme në spitalin efektiv dhe pritet edhe përgjigje analizave në vijim në rast se do të evidentohet apo do të konfirmohet si mbartëse e këtij virusi. Bëhet fjalë për një zonjë e cila ishte pjesë administratës dhe ishte në të njëjtën zyrë me personin e evidentuar dhe të identifikuar para ditën e sotme si mbartës i COVID-19. Ndërkohë që janë me 10 punonjës tjerë të administratës së policisë së Durrësit, të cilët janë futur në karantinë në banesat e tyre respektive, duke shmangur në këtë mënyrë edhe mundësinë e përhapjes së mtejshme të këtij virusi, dhe sikundër e theksova, vatra më e re aktualisht në qytetin e Durrësit do të jetë pikërisht drejtoria vendore e policisë. Të shpresojmë që të jetë një rast i lokalizuar herët dhe të mos ketë përhapje të gjerë, duke patur parasysh dhe rolin e rëndësishëm që kanë uniforma blu në të gjithë këtë proces që pëndodhë në pëndin tonë. Falenderoj, ishim me Elitiona Doku në qytetin e Durrësit, si që shihni në ekran, kam në komunikim të drejtë për drejtë një tjetër kolege, do të shkojmë në Elbasan me Belinda Ruçajn, kolegen tonë atje. Në Elbasan, ndërkohë, janë 3 konfirmuar si të prekur me koronavirus, dhe për këtë do të mësojmë diçka më shumë në komunikimin tonë me kolegen Elbasan. Belinda, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, si ka qenë historia e rastit konfirmuar sot në qytetin e Elbasanit? Arlind, mirëmbrëma, historiku i lëvizjeve në fakt 62 vjeçarit i konfirmuar mëngjesin e sotëm nga Ministria e Shëndetësisë është se ka patur një histori udhëtimi me shtetin fqinj me Italinë. Ai është kthyer prej andej në Shqipëri në datën 8 mars dhe me sa duket ende nuk ka një përgjigje më konkrete se nga e ka marrë këtë virus, pra është marrë në Itali apo është marrë në Shqipëri. Kjo i mbetet hetimit të epidemiologjisë për të zbardhur pra edhe këto detaje, por sigurisht ajo që vlen të theksohet në këtë lidhje është se ka patur një historik lëvizje me Italinë. Ajo që duhet thënë është se 62 vjeçari është transportuar mbrëmjen e djeshme me urgjencë drejt spitalit infektiv në Tiranë pasi ka patur shtrëngime në gjoks, pra probleme me frymarrjen, dhe se po merr atje mjekimet e nevojshme, por është në një gjendje stabil. Ndërkohë bashkëshortja e tij pas tamponimit që i është bërë, ka rezultuar negative, ndonë se është dyshues fakti që të dy në një mjedis, pra në një ambient të shtëpis, bashkëshorti tjetë me pozitiv, ndërsa bashkëshortja ka rezultuar negative. Për fat është bërë vetëm tamponimi i parë, pritet edhe një tamponim i dytë për zonjën, ajo është vetë karantinuar në shtëpi, nuk ka kontakte, nuk frekuenton pra vendet publike, dhe se bashkia Elbasanit që mëngjesin e sotëm pasi rasti është bërë publik nga Ministria e Shëndetësisë, ka dezinfektuar jo vetëm banesën ku jeton të çifti, por të gjithë godinën e tyre, një pallat që ndodhet në lagjen e Min Matraxhiu dhe më konkretisht përballë varrezave të dëshmorëve ose fare pram parku të Rinia në qytetin e Elbasanit. Falenderoj, ishim me Belinda Ruçaj, kuptuam se si ka qenë historia e të prekurit të tretë konfirmuar tashmë në qytetin e Elbasanit me koronavirus, ndërkohë Korça gjithashtu po përballet me një situatë edhe më të vështirë. Në tre ditët e fundit 11 persona janë prekur nga koronavirusi atje, ndërsa 10-ra të tjerë janë vetë karantinuar. Iris Reshda, si që shini, e kemi në komunikim të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma Iris, të përshëndes. Atëherë, dy raste të reja u konfirmuan sot në Korçë. Çfarë mund të themi për situatën atje? Arlind, Korça tashmë është një nga ato qytete që për një periudhë kohore prej 3 ditësh
janë shtuar rastet e konfirmuara me koronavirus. Ditën e sotme janë shtuar 2 raste. Bëhet fjalë për një rastin e parë të cilin ne e kemi bërë publik që prej ditës së djeshme për një punonjës policie në drejtorinë vendore të qarkut të Korçës. Si duket, nga informacionet që ne kemi, ky punonjës ka udhëtuar në Greqi dhe në datën 13 mars ai është kthyer prej andej nga pika kufitare Kapshticës. Dyshimet e drejtorisë së shëndetit publik janë të forta që ai është infektuar në Greqi. Ndërkohë, rasti tjetër bëhet fjalë për një të moshuar, i cili sipas burimeve na është konfirmuar që është një 73 vjeçar i cili është fqinj me çiftin e të moshuarve të cilin ne e kemi raportuar si çiftin e parë i cili ka qenë i prekur me COVID-19. Ndërkohë që qyteti Korçës tashmë është në alarm, është një situatë mjaft shqetësuese për të gjithë qytetarët. Si duket këtë ditën e sotme ata edhe janë ndërgjegjësuar për shkak edhe të masave të marra nga ana e policisë, por edhe nga rastet që tashmë shënojnë 11 vetëm për 3 ditë që ne kemi bërë publik rastin e parë. Ndërkohë kemi folur Iris edhe gjatë hapësirave informative ditës djeshme për rastet që tashmë janë në karantinë punonjësit e kadastrës. Kujtojmë pra këtë rast, këtë situatë. Çfarë po ndodh me ta? U cilësua si një vatër e fortë, potencialisht flasim. Çfarë po ndodh me autoritetet? Po mbahen në mbikëqyrje, ka një komunikim të vazhdueshëm me ta? Po Alind, janë 53 punonjës të kadastrës së Korçës, të cilët janë karantinuar që në momentin që e fejuara e 30 vjeçarit ka rezultuar pozitive me COVID-19. Kjo është miratuar, është konfirmuar më saktë edhe nga një deklaratë zyrtare e kadastrës, ndërkohë që Drejtoria e Shëndetit Publik po bën monitorimin e të gjithë punonjësve. Aktualisht asnjëri prej tyre nuk na thuhet që të ketë simptoma të gripit, megjithatë kjo pritet të vijojë edhe më tej nga hetimi që po zhvillohet nga ana e Drejtorisë së Shëndetit Publik. Ndërkohë që nuk është vetëm kadastra e cila tashmë është karantinuar, ka karantinuar të gjithë punonjësit e saj, burime na kanë bërë me dije që do të fillojë edhe dezinfektimi i ambienteve të drejtorisë vendore të policisë, për shkak se, siç na është thënë, edhe punonjësi i policisë i prekur me COVID-19 ka qenë prezent në punë. Kështu që është një situatë alarmante edhe për policinë e Korçës dhe pritet që të bëhet dezinfektimi i ambienteve të kësaj drejtorie. Iris Reshda, unë të falenderoj për këtë përshkrim të situatës në qytetin e Korçës, ku krahas rasteve që mbahen vërejtim dhe atyre që tashmë janë konfirmuar, të paktën duket se qytetarët kanë një vetdije, janë treguar të përgjegjshëm sa i takon qarkullimit, apo jo Iris? Po Alind, pas ditën e sotme, në fakt ne kemi qenë në teren, nuk kemi parë persona të cilët mund të qarkulloni në qytet, si duket ata janë ndërgjegjësuar, ndërkohë që para ditën e sotme kanë qenë të pakta lëvizjet në qytet, si duket kanë shkuar vetëm për të kryer pazaret në supermarkete dhe ndërkohë pjesën tjetër të gjërave të tyre besoj e kanë lënë për ditët në vijim. Duhet thënë se nuk ka patur dyndje ashtu si ditët e kaluara në supermarkete apo edhe në dyqanet e lagjeve, po ashtu edhe në institucionet ku do të paguhen dritat dhe uji. Iris Reshda, të falenderoj edhe një herë, ishim drejt për drejt në Korçë, ku mësuam informacionet më të fundit me kolegen tonë në qytetin Jug Lindor.